Në qoftë se edhe ti je interesuar që të hapësh kanalin e parave, të shikosh çfarë të bllokohet dhe si mund të dalësh nga ky bllokim i parave i pasurisë, nesër në orën 20 me orën e Shqipërisë, ndërmjet platformës Zoom, do kemi terapi për lirimin e kanalit të parave. Do vish me fletore dhe silolaps dhe me një qiri të vogël në ngjyrë jeshile. Për të gjithë ata që duan të marrin pjesë dhe të kërkojnë link, sepse kjo është me shkëmbim energjie, do më thënë me një farë shumë parash, mund të më pyesni në mesazh në Viber ose në WhatsApp, që të merrni dhe linkun. Mund të arrini deri nesër në darkë. Gjithashtu, jemi akoma në vazhdimi, sot kemi enë të plot dhe është ena e gjakosur si që quajnë, dhe ju mund të shkruani çdo dëshirë që doni të realizoni, ama më parë do keni shkruar në një letër të gjitha ato që doni të lironi dhe keni bërë shumë përpjekje deri tani dhe nuk i keni liruar. Por duhet të keni dhe emocionet të ndjeni që vërtet kur i shkruani dhe pastaj do t'i diqni jashtë pisës, siç kemi thënë, do ndjeni emocionin që vërtet jeni të liruar. Më pas mund të shkruani një letër tjetër pa kufizime, siç kam thënë, me silolaps të kuq ose jeshil, çfarë dëshironi të t'ju sjellë kjo ena, do të thënë kjo energji e enës të gjakosur. Gjithashtu, kjo lloj energjie ndihmon të gjitha ata persona që kanë problemet shëndetësore, gjithashtu probleme me bashkëshortët, me partnerët dhe çfarë do që është përsëritur deri tani. Prandaj, gjije çfarë tek ty përsëritet gjithmonë. Unë për vete e kam bërë, e bëra do më thënë arrita, ta bëj një deri më sot, sepse edhe unë, pavarësisht se bëj terapi dhe tek ju, dhe unë për pak filloj një terapi me një terapiste tjetër, sepse kur vem tek vetja jone, është diçka që tek mua përsëritet, dhe pavarësisht se kam atë fortësinë, kam mundësinë, jam revolucionare, është diçka që unë vetë atje dhe sillen vërdall. Pse i bëjmë këtë? E bëjmë nga dashuria shumë herë për prindrit tanë, sidomos ne femrat nuk duam të braktisim nënat tona, sakrificat që kanë bërë ato për të mbajtur shtëpinë, për të rritur fëmijët, dhe nuk mundoheshin, duronin dhe bënin brapa për çdo gjë veten e tyre. Humbnin veten e tyre që mos humbisnin burrin, partnerin dhe mos humbisnin atë familjen. Po shumë herë, dhe më thuaj dhe ti që je femër, pavarësisht se ke marrë qeverinë në dorë, ke lekët tënde, mund të kesh makinën tënde, shtëpinë tënde, prap e ke të nevojshme atë partnerin. Por në të njëjtën kohë ke dhe atë frikën që nuk mund t'je me një partner, më mirë pranoj t'jem vetëm, se sa t'jem me një partner gënjeshtar, me një mashtrues, me një partner që mund të më tradhtoj, që nuk është besnik, dhe që nuk më respekton, dhe shumë e shumë të tjera. Të gjitha këto kanë ardhur nga gjinia e parë femrore dhe maskullore, por si vjetë, siç kam thënë dhe në video tjetër, Shqipëria ka për të bërë karmën e tradhëtisë. Të gjitha këto do të ndalojnë, sepse nuk do na lejojnë energjitë që ne t'i vazhdojmë. Prandaj ju bëj thirrje të gjithë juve burrave që keni gratë në shtëpi, mundoheni përderisa i martuat, i keni me fëmijë, në qoftë se keni dëshira të tjera, mund të shpreheni te gratë dhe mos rrini të shikoni dhe më tepër të tradhtoni një grua. Dhe gjithashtu, tradhtia nuk është vetëm kur vete e pu dhe përqafoj dhe e bëjmë gjëra më të thella. Por tradhtia është kur ti bën like në personat edhe mërzit gruan që ke në shtëpi. Tradhtia është kur ti gënjen gruan tënde dhe je në një vend që gruas nuk i pëlqen të jetë. Gjithashtu, tradhtia është për ju të gjitha vajza, gra, që keni burrat në shtëpi,
dhe flisni për Facebook ose në rrjete sociale me meshkuj të tjerë, sepse nuk ju kanë dhënë në atë vlerën që duheshin burrat që keni në shtëpi dhe që nuk keni mundësi të dilni. Dhe juve burrat që i mbani, sepse gjithmonë më shumë dëgjoj nga gratë që burri im është xheloz, nuk më lej të vishem ose nuk më lej të dal dhe ai del për veten e tij. Jetojmë në 2025 dhe po ju them kështu shumë thjesht. Gruaja e kanë thënë dhe të mëdhenjt më parë dhe të parët që edhe me në shishe ta lesh do gjej mënyrën në qoftë se dëshiron të bëj tradhtinë. Prandaj nuk është zgjidhja ta mbash grua në shtëpi, as të gënjesh, por zgjidhja është të flasim dhe t'ju themi grave çfarë dëshironi ju nga ato. Gjithashtu dhe ju gratë shprehni mendimet, shprehni nevojat tuaja tek burrat, që të merr me komunikim, sepse kur i mbaj gjërat nga brenda më ata çfarë bëhet, shpërthejmë. Nuk mund të balancojmë dhe ekuilibrojmë emocionet tona. Se në qoftë se je femër dhe ke bërë kaq durim, zhgënjimin, tradhtinë që të ka bërë, gënjeshtrat e ndryshme, edhe mban, po ato një ditë do plcash nga brenda. Ose, më falni, ose do arrish të sëmuresh. Prandaj zgjidhe dhe mblidh. Do flasësh, do t'i mbash nga brenda, do thërrasësh dhe do humbasësh dhe ato të drejtën tënde, sepse ne gratë që thërasim, edhe unë jam një nga ato, i mbaj, do më thënë gjërat dhe nuk lejoj që një mashkull të më sjellë vërdallë. Po të jetë mashkull vërtet, ai mashkull që është aty, duhet të arrit të thot deri këtu, edhe pasaj mund të loni, mund të qeshni, mund të tratoni, s'është nevoja, mund t'i bëni gjithçka. Nuk erdhëm të gjithë të kemi që në fillim deri në fund një njeri, ose në qoftë se siç më thonë, disa që u martua me mblesëri dhe nuk ju poqi fjala. Po e kemi fjalën dhe për këta që u martua me dashuri, prap tradhtojnë. Edhe këte i thua gruas të dua, dhe këte i tradhton dhe e gënjen. Ose s'është puna vetëm tradhtia, nuk është tradhtia vetëm me një femër ose me një mashkull. Tradhtia është kur tradhton dhe ndjenjat asaj gruaje, që nuk e respekton, që nuk e dëgjon, por e gënjen, e mashtron dhe nuk je i drejtë ose e drejtë, shkon në vende që nuk duhet të vesh, ose bën gjëra për shokët, për shoqet jashtë shtëpisë dhe ke mërzitur njeriu e shtëpisë tënde. Boll deri këtu. Megjithatë, e kemi fjalën për nesër, data 15, kush është nevojë dhe kush interesohet për paratë, që të duan të bëjnë zhbllokimin, në qoftë se nuk je gati mos hajde, sepse terapinë nuk mund ta marrë një person që nuk është gati, dhe në datën 24 mars do bëhet një terapi shumë e fortë për punën ndërmjet partnerëve, për shtatshme kjo, po do bëj një video tjetër për të gjithë juve që keni partnerët, edhe të mos rrini, makar jeni femra dhe mashkuj dhe ju thëras dhe ju meshkujve të vini të na thoni cilat janë ato ankesat tuaja ndaj grave, çfarë kërkoni ju nga gratë, gjithashtu dhe ju gratë të thoni vërtet ankesat e burrit, të zgjidhim njëri me tjetrin, sepse kur ndihmojmë njëri tjetrin kemi ndihmuar edhe veten tonë, sepse jemi një, mos harroni që ne jemi një. Kur unë jam mirë, jeni dhe ju mirë. Kur ju jeni mirë, jam dhe unë, sepse jemi një, të gjithë duam të gjitha dëshirat. Gjithashtu ky trajnim në datën 24 mars prapë ndërmjet platformës Zoom, prandaj shpejtoni të zini vendet dhe për këtë. Do jetë dhe për ju që kërkoni një partner ideal, por do dini dhe në çfarë data është lindur pikërisht ai partner ideal, si duhet të silleni juve, si femrat dhe si meshkuj në të njëjtën kohë, dhe çfarë do t'ju bëj juve që nga partneri ideal të bëhet bashkëudhëtar. Partneri bashkëudhëtar ka më tepër rëndësi se sa ideali. Ideali është ai që është pasqyra jote, kurse bashkëudhëtari është që keni të njëjtin qëllim, të njëjtën ëndra. Ju më pres të gjithëve, shpejtoni të shkruani gjërat dhe t'i lironi sot. Ata që nuk arrin sot mund t'i bëjnë dhe nesër, sepse ka 3 ditët e para janë shumë të fuqishme të kësaj enës të plotë. Dhe lironi dhe duani veten tuaj.
mos rrini akoma tek mamaja, tek babai, nga dashuria e di shumë mirë, pa është një arrogancë që duhet t'ja lejmë në dorë Zotit ta bëj për